Më ke çuar në restorant? Jo. Jo. Më ke çuar në kinema? Jo. Jo, pra jo. Më ke çuar në pub? Jo. E shikon pra çfarë buri ti, ha? Po çfarë buri, më mas. Po çfarë pub do në restorant, pub e gjëra. Po ti ta çosh pia, po çfarë as pis. Çat ti boj Simon, çat treqin ti boj. Si sa ti boj, sa ti boj. Merë pra dy bileta, në shka shifë në teatr, shfaqen paraj sa skifterave, se kap tuknash. Tuknash e po? E disa e bukës një o shfaqa. Prej datës 3 maj, gjdo të marë të mërkur dhe të ejte, ora 20:00 në teatrin eksperimental. One Man Show, paraj sa skifterave. Po pse studi që paska për tuknash aty? Për tuknash e. Pa ti, futi në i tegel se tuknash e ta manë. Biletat i gjeni pra në teatrin dhe tek piramida.